Shikues të Vizion Plus, përshëndetje. Do të jemi bashkë në parashikimin e motit për sot dhe nesër, sipas të dhënave nga shërbimi meteorologjik kushtarak. Shqipëria ditën e sotme u ndikua nga masa ajrore relativisht të paqëndrueshme. Vranësirat erdhën në dendësim në pjesën bregdetare dhe u zhvendosën në zonat malore të vendit. Rreshtet e shiut prekën bregdetin në orët e mëngjesit. Në mesditë rreshtet u spostuan në zonat malore dhe pjesërisht në qendër të vendit. Gjithashtu në formë shtrëngatash lokale kemi patur prezente kryesisht në të gjithë territorin. Era ka frymë me drejtim nga juglindja dhe perëndimi me shpejtësi mesatare 1 deri në 8 metër për sekond, përkohësisht përgjatë vijës së bregdetare era ka fituar shpejtësi deri në 12 metër për sekond, duke bërë që valzimi në Adriatik dhe Jon të jetë i fortë 3 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 14 deri 29 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 17 deri 34 gradë dhe në bregdet nga 20 deri 32 gradë Celsius. Përsa i përket ditës së mërkurë, Shqipëria do të ketë ndikim të masave ajrore të qëndrueshme, të cilat do të sillin përgjithsisht motë të thjellët. Në relievet malore, vranësira do të jenë të pakta deri mesatare, në mesditë edhe më tej moti do të jetë i kthjellët në të gjithë vendin. Era do të frymë drejtim nga veri perëndimi dhe veri lindja me shpejtësi mesatare 1 deri në 8 metër për sekond, përkohësisht në orët e mesditës, përgjatë brigjeve të Jonit, era do të jetë e vrollshme duke fituar shpejtësi deri në 15 metër për sekond, duke bërë që valzimi në Adriatik dhe Jon të jetë i forcës 3 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 15 deri 30 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 18 deri 35 gradë dhe në bregdet nga 21 deri 33 gradë Celsius. Përsa i përket rajonit të Ballkanit, përgjithsisht do të ketë ndikim të motit të shëndrueshëm. Do të mbizotrojnë orët me diell si dhe vranësirat e pakta deri mesatare në zonat malore të tij. Temperaturat ndërkohë do të shënojnë rritje të lehta. Përsa i përket kontinentit evropian, vendet skandinave, Europa perëndimore dhe lindore do të ndikohen nga masa ajrore të paqëndrueshme. Moti parashikohet me qëllime të pakta dhe vranësira deri të dendura. Rreshtet e shiut në këto vende parashikohet të jenë në formën e stuhive dhe rrebeshëve. Ndërsa në jug të kontinentit do të nisin ndikimin e tyre rrymat e nxehta, të cilat do të cilin mot me diell dhe temperatura në rritje, kryesisht në jug të mesdhellë. Tu kemi përfunduar, unë falenderoj për vëmendjen, bashkë me takosha.